כן. שסים סוי פרא. סקינה ומו ניה עם מרזית שמה סן. ויהיה עומס הספור, כי יש הפרובלם. הידה. Ha, zëtë që të të arrosë një, dëbëj presion si para ma herët. Hajde, hajtë. Skine... Ha, që ki? Po skine vëj me kojtë e Andrej. Budala. Nëse s'kaj më së mirëm. Pësa pëkon? Po skine vëj me kojtë. E Andrej. Hajde t'kopi për shafi. Se aqui não vou ir para não vou ir na corte. Sërsem. Nuk e rëda me sështi me kojtë. Qëso, bënë në loj mirje, njerëz dhe të pëdojmë, po dhe li preferumë. A i të kuptu, qëso. Sa puna ti, pes të din shumë nuk më intereson, po se një dhe të bëjnë shumë seme. Je mush. A dhe që është mërënd për bas. Je mush, apo? Mrena. Dhe shka të vlogë që bërë për tragjike. Kretë për më ndonë. Hmm? Kretë që? Kretë për më ndonë me mullë, për një sen që s'kam bërë sen. Po s'kam që më ndonë me t'ullë. S'kam që e kurë se ti sonde isha shumë. Êshtë normal, e o te. Edhe unë këmë qaj shumë herë. Po në s'qaj, ti din. Se su kur qaj mund t'jetë në rësi e shumë më madhe. Madhe. A ne, që të sorë më s'koj. S'ke nevoj me kujtë. Se këtu mrena e di që është... E në natë unë në t'i shkatë vogël. Tjerët kanë bërë shumë senet në bleja. So pas të regjika sen. Single. Vazhdar, lirë është Marcella. Se kopë në singëllën. Shikaj e diqka, a ke dash mu lagu për meja? Nuk ke shef një person, një person se unë me konë ofër të je, ma ke thënë edhe vetë. Edhe familja jo të zdëmë më po mu ofër të je, se jem një person i keshë. Po. Po. A ke thënë qështo? Po. Jem të të lagu, se për qëfa asu e të lagu, në ty qka për të interesan tash? Po të iknashu që jem të të lagu edhe që gëzohet familja jo të edhe gëzohesh ti. Thuj shëshëroj madhe, zotë thuj mu lagu kjo. Mirë e keqë kjo të theje shofen. Në rrugë të ngellit, bëjë gjithë shka të bëjë. Që ashtë të thuj. Normal. Shëshëzotë. E meritan. Bravo. Vazhdole. E meritan. Edhe pse ti mu më thuj e meritan, ma se lasta thot qëta. Kape vazhdoj i shola që dhejnë fund që shtu. Dhejnë fund bashkë me ta të shofë. Kash, mirë e ki. Në konë shofë në bashkë të ka. Me që ta se di ju. Kushta? Kushta? Elisabeth. Po orden gëzimin leo, po ta më shumë për leo, një amtat, së me gjatësi.